Mirëmëngjes sërish të gjithëve, jemi rikthyer këtu në studion ABC-s. Mirëmëngjesit, jemi drejt për së drejti, ora është 8:18 minuta dhe do të flasim në këtë moment për situatën e Covid, për fushatën e vaksinimit dhe jo vetëm. Në këtë lidhje me Skype me ne është zëvendës ministre e shëndetësisë, zonja Eugena Tomini. Zonja Tomini, mirëmëngjes, ju përshëndesim nga studio. Mirëmëngjes, bora, faleminderit për ftesën. Atëherë, Ditën e djeshme, mbrëmjen e djeshme më saktë, njoftuar nga kryeministri që në Shqipëri ka mbritur në aeroportin e Rinasit 22.230 doza vaksinash Pfizer. Ky është numri në total, po ka mbritur, çfarë sasi e ka mbritur? Sa doza ka mbritur vetëm ditën e djeshme? Kjo është sasia që ka mbritur ditën e djeshme. Ka mbritur e gjitha. Dhe ndërkohë kjo sasi që ka ardhur ditën e djeshme është në kuadrin e kontraktimit me Pfizerin dhe ndërkohë sasitë e tjera janë në proces për të ardhur si pas planit të programuar apo të kontraktimit me strukturën Pfizer. Ndërkohë që muaj kërkon edhe me ardhjën e sasive tjera të vaksinës që janë në sërish në kuadër të jo vetëm të instrumentit COVAX që ndërkohë do të cili sasit e AstraZeneca-s, por ndërkohë që kemi edhe në kuadër të Sinovac-ut sasit e tjera të cilat do të janë të programuara në çdo 2 javë për të ardhur përsëri gjatë muajit të tillë. Pra, ndërkohë që kontraktimi nëpërmjet një institutit serum të Indis për sa i përket edhe vaksinës ruse, sigurisht që është në proces po përsëri gjatë këtij muaji. Pra, krijohet një lloj stoku apo një lloj gjendje e vaksinës për të kaluar më pas në grup mosha apo në fasha të tjera të cilat janë nevojshme për planin kombëtar të imunizimit ndaj COVID-19. Tani, ajo që kemi vënë re me futja në vend të disa lloje vaksinash dhe qarkullimin e tyre janë të ndara në bazë të kategorive, apo jo që i keni përcaktuar dhe më herët. Dozat e Pfizer që mbritën mbrëmjen e djeshme, për cilat kategori do të shkojnë? Sigurisht që do të përvijoj vaksinimi edhe me klinika, sepse kemi mini klinika të strukturave shëndetësore të cilat kanë sjell dhe kanë janë miratuar listat e personelit shëndetësor të cilat kanë mbetur pa u vaksinuar ndërkohë. Por duhet të theksohet që vaksinimi i kombinuar dhe mos pasja e një kushti përkundrejt kombinimit të vaksinave në fasha të ndryshme të popullatës e lehtëson akoma më shumë aplikimin e llojeve të ndryshme vaksinës në grupe të ndryshme. Për këtë arsye, në vijim programi do të përvijoj me zvoglimin e moshës që aktualisht ose zbritjen e saj që ne aktualisht kemi të plus 70, po do të spresim në moshat 65 plus me smundje bashkëshoqëruese dhe me të gjithë kriteret e tjera pa ndryshim, dhe ndërkohë do të zbresim më pas me 60 plus të cilët kanë smundje bashkëshoqëruese. Zonja Tomini, ju po i merrni të gjithë në bazë të moshës, gjitha kategoritë, për shembull ata që e kanë kaluar, po thirren për jush? Sigurisht bëhet thirrja nga mjeku i familjes, edhe pse ka një skedar apo një kartel klinike për cilët ka historik, po gjithsesi i bëhet thirrje popullatës për të ose individëve që e kanë kaluar, nëse janë dakord për të aplikuar në këtë moment ose jo. Pra, ju lihet në dorë individve ta bëjnë apo jo? Është nëse e ke kaluar. Nëse e kanë kaluar, brenda dhe jeni një periudhë të shkurtër kohë, për shembull s'ke 3 muaj që e ke kaluar, si ke bërë 6. Duhet bërë vaksina, do më prish punë, nuk prish punë, do më thjesht ta din njerëzit. Shumë e vërtet, me shumë vend pyetja juaj, ndërkohë që duhet theksohet që brenda 3 muajve pas kalimit të shenjave klinike të COVID-19 në një subjekt të caktuar, pavarësisht moshës, nuk rekomandohet kryerja e vaksinës për vetë faktin se në mënyrë natyrale individi ka antikorpet, ka mbrojtje. Dhe ndërkohë, në periudhën 3-6 muaj është rekomandueshme, pavarësisht që si pas studimeve të pjetëshme, jo shumë përfaqësuese, imuniteti natural mund të qëndroj 6-8 muaj, sigurisht bëhet e rekomandueshme aplikimi vaksinës. Edhe diçka para 3 muajve jo. Edhe diçka tjetër që ne kemi ngritur prej ditësh këtu në ABC-n e mëngjesit. Bëhet fjalë për kategoritë e veçanta që quhen, janë njerëz të cilët janë duke vuajtur smundje të rënda ose i kanë kaluar këto smundje të rënda, pra kanë bërë kimioterapi, radioterapi, gjëra të tjera, janë njerëzit kardiak, ata që kanë kaluar hemorragji cerebrale, ku e di unë, janë një grup i madh smundjesh. Këta nga mjekët u rekomandohet të vaksinohen,
në mënyrë që dalin nga shtëpia dhe të vazhdojnë në jetën e tyre ose kurimet. Por ne kemi vetëm kriterin e moshës. Shumë prej tyre mund të jenë të rinj, mund të jenë 40 vjeç, 50 vjeç dhe s'u ka ardhur akoma thirrja. Dhe janë shumë të shqetësuar. Në vende tjera, me mjek tjerë që ne kemi folur, kategoritë veçanta janë trajtuar me të njëjtin prioritet që janë trajtuar edhe moshat e mëdha. Pse në Shqipëri mungon kjo gjë dhe pse në Shqipëri nuk është bërë kjo gjë? Atëherë, sipas ekspertëve të vaksinimit, të cilët janë, është një grup pune i përhershëm që vlerëson edhe kategorizon dhe grupet e riskut dhe duke vënë re edhe incidencën e COVID-19 por në këta grupe, të cilët kanë sëmundje bashkëshoqëruese, sigurisht që ata vlerësojnë nëse është ky grup primar për të vaksinuar apo jo. Ndërkohë që absolutisht nuk kemi kaluar në grupet përcaktuara, por është parë e arsyeshme që mbas personelit shëndetësor të linjës së parë ishte grup mosha me imunitet më të kompromentuar, që është fasha 70+. Dhe aktualisht e varur totalisht edhe nga sasia dhe stoku i vaksinës, do të procedohet tani e mëtutje me grupet e riskut, që juve ndërkohë me shumë të drejti përmendët. Jo, të lutem vetëm diçka, domthonë unë nuk dua të bëj polemik. Por, kjo puna e kategorive të veçanta është një shqetësim i madh. Dhe nuk është e vërtet që gjatë fushatës vaksinimit ju nuk keni përcaktuar kategori që ka kaluar radhën. Për shembull, jam shumë dakord, ju keni vaksinuar dhe gazetarët e terenit. Por që relativisht janë mosha shumë të reja, do më në përgjithësi ti je reporter këtu 30 vjeç, 40 vjeç nuk i kalon. Ndërsa këta janë njerëz të smurë, njerëz të cilët qëndrojnë në shtëpi dhe kanë frikë të dalin nga shtëpia ose nuk ju rekomandon njëri. Dhe këta janë njerëz relativisht në një moshë të re. Kjo ishte kategori që ju duhet ta përcaktoni që në fillim, ashtu siç është përcaktuar në Itali, në Francë, në Gjermani, është kategoria përcaktuar që në fillim. Pse në Shqipëri nuk është përcaktuar që në fillim? Dhe ata marrin mjekun e familjes, kanë shkuar nëpër ambulanca, domun çka kanë kontakte i kanë lajmëruar. Nuk janë pak zon, janë shumë, mund të jenë edhe diabetikët mes tyre. Kupton? Disa kategori diabetikëve. Pra bëhet fjalë për një shive shumë të madhe. Dhe sot ju keni vaksina. Sheshi Skënderbej dje ishte bosh. Kjo tregon që ju keni vaksina. Pse nuk e bëni këtë kategori të veçantë? Atëherë, çdo sëmundje jo infektive, pra çdo sëmundje kronike bashkëshoqëruese, përkundrejt COVID-19 ka nivel risku të përcaktuar. Dhe ndërkohë, duke ardhur deri në grup moshën e riskut, që ka qenë grup mosha e vjetër apo grup mosha e tretë, sigurisht që kanë qenë dy grupet më madhore prioritare. Ndërkohë grupi i tretë prioritar kanë qenë shërbimet kritike, që do të thotë që në qoftë se do të kemi një epidemi apo një pandemi më të zgjeruar, shërbimet që do të mbajnë qetësinë, rregullin, shëndetin e të tjera me radhë si efekt, ju e kuptoni shumë mirë që shërbimet kritike duan një rol shumë herë më të madh aktiv dhe me kontakte shumë herë më të zgjeruara se sa individët të cilët për shkak të sëmundjeve bashkëshoqëruese do të qëndrojnë më të stepur, nuk do të lëvizin, do të qëndrojnë më të izoluar dhe nuk kanë ai shumë kontakte sa ato grupe që deri tani janë vaksinuar. Dhe këto janë elementë që janë vlerësuar paraprakisht jo vetëm nga ne, po edhe nga vendet të tjera. Sigurisht që grupet që ju përmendët janë grupe të vlerësuara në bazë të sëmundjeve të rrezikshme brenda grupit të tyre. Por përkundrejt COVID-19, sigurisht kur ke më shumë kontakte, je më i prioritizuar për të vaksinuar në krahasim me popullatën që mbar sëmundje shoqëruese apo popullatën tjetër që është shëndosh. Mirë, uroj që ju të keni drejtë. Megjithatë, nëse një dikush është smur dhe po lufton e zëm me tumorin e gjendrave limfatike, po e përmendun, që ka të bëj patjetër dhe me imunitet. Unë nuk jam mjek, po disa informacione i kam. Dhe këtit i themi prit, i themi prit, dhe më dhënë, sepse ne kemi ca strategjira tjera, në Itali nuk i thonë prit. Onkologu i thotë ti duhet vaksinohesh. Dhe më dhënë, kjo është një gjë që mua nuk më shkonë, nuk arita kuptojë, asë nuk e vënd dyshim që ju nuk e bëni me kastë, dhe më dhënë, nuk jam duke bërë zhakyzë. Por, gjithsesi, dhe më dhënë, kjo duhet pas parasysh. Ju tani vaksina keni. Si pas meje, duhet ashini këtë kategoritë veçanë. Pastaj, se si gjykoni është una ju edhe përgjësia ju. Kjo si edhe pas të problemin e vaksinimit, në mënyrë që ata të kenë mundësit lëvizin jashtë për një trajtim më të specializuar, janë edhe këtë procedurat pastaj, për qënë edhe më të sigur të momentin e udhëtimit apo edhe në VMC.
Absolutisht që është mos e vërtet që Engeli, së përklas Engeli... Po, shumë mirë. Edhe ndërkohë është mos e vërtet fakti që grupet të caktuara, ashtu siç mund të jenë personat me kimioterapi apo që vuan nga smundje kancerogene, ashtu siç mund të jenë grupet e personave që marrin dializë apo që marrin transfuzione në fishta, janë grupe që janë vlerësuar, por e riteksovar që në kuadrin e një stoku dhe një gjendje të jashtë më të mirë të stoku të vaksinave, sigurisht që do të procedohet me grupe risku, me smundje bashkëshoqëruese dhe janë të rrezikshme. Zonë Domini, për sa i përket, më falni se kisha. Po, patjetër. Sa i përket lëvizjes dhe sigurisë së tyre për të lëvizur jashtë vendit për të marrë tregim të specializuar, sigurisht që kujdesi do të përvijojë edhe nëse merr vaksinën. Dhe në këtë moment nuk është vendosur kushti nëse je një individ i vaksinuar dhe duhet të kalosh në nivel internacional, deri në moment të dytë që atë verifikohet. Megjithatë, është më së vërtetë që grupet të tilla me smundje bashkëshoqëruese janë grupe prioritare brenda grupeve të rrezikut. Dua ndalem pak përveç fushatës së vaksinimit, vaksinat, dozat e tjera e tjera, ndalem pak tek masat. Ajo që po ndodh në gjithë botën, po përflitet për një val të tretë të kësaj pandemie. Shumë shtete të ndryshme, përmendu Spanjën, Francën, Gjermaninë, kanë shtrënguar masat. Përflitet për lockdown, për shembull në lockdown përgjithshëm në Gjermani, më pas u vendos për masa të tjera. Në Francë rikujtoi që janë mbi ngarkuar te mbushur njësitë shtretërit e kujdesit intensiv, rritur numri infektimeve gjithashtu thuajse në gjithë botën, ndërsa në Shqipëri duket se po ndodh krejt e kundërta. Ne kemi shifrat nga përditësimi i përditshëm i Ministrisë së Shëndetësisë, kemi arritur deri në 200 e pak raste infektimesh në ditë, ndërkohë numri i viktimave është gati në të njëjtat nivele saç ka qenë ku kemi pasur ndoshta edhe gati në 1000 raste. Kaloi dita e verës, u prit që të kishte pas një javësh, dy javësh një bum infektimesh, nuk patëm. Gjithashtu jemi në periudhë zgjedhjesh ku ka grumbullime, fushata elektorale etj., denoncime ndryshme duke abuzuar me këto masa. Çfarë po ndodh? Pse kemi këtë lloj kaq pak infektime dhe këto masa që vijojnë prej disa javësh tashmë që janë po të njëjtat? Për sa i përket situatës epidemiologjike, ju e vete e përmendët dhe bët një panoramë të situatës për sa i përket edhe shtrimeve në spital, por edhe situatës epidemiologjike për kundrejt rasteve të konfirmuara pozitive në 24 orë. Por duhet theksohet që virusi ka bërë një sjellje të tillë, duke patur pik dhe duke më pas duke bërë një ulje të incidencës së rasteve, qofshin këto javore apo dy javore. Ndërkohë përkon edhe kjo situatë përkundrejt pamërsisht ritheksimit her pas hershëm për ardhjen e një apo përballjen e një vale të tretë. Ndërkohë kjo situatë epidemiologjike në Shqipëri përkon me një tendencë në rënje të rasteve, por ndërkohë është duke u vlerësuar në mënyrë dinamike edhe përkundrejt shërbimit shëndetësor. Ju si specialistë, si shpjegoni këtë rënje të rasteve deri në këtë pikë që është në Shqipëri? Sepse dim që mutacione ndryshme janë qarkullim, sidomos ai britanik që është edhe më i ngjitshëm. Por duhet të theksojmë që mutacioni i britanik i dyshuar prej nesh, prej specialistëve, prej strukturave të epidemiologjisë përkundrejt rasteve klinike që u shfaqën aso kohë, u dyshua që në muajin janar. Ndërkohë jemi në muajin prill dhe sigurisht edhe mutacionet krijojnë adaptime, krijojnë përshtatje dhe ndërkohë transmetueshmëria që vërtet pati një kulm rreth muajit shkurt, javës së 2 të 3 të shkurtit, sigurisht përkohet edhe me një qarkullim intensiv të mutacionit të asakohet. Sigurisht qarkullimi përvijon, po transmetueshmëria duke që kemi një nivel më të ulët përkundrejt dhe numrit rasteve. Por gjithmonë situata mbetet dinamike. Për sa i përket pjesës së lockdownit, masave shtrënguese sigurisht që kanë mbajtur një tendencë të tillë, sepse dhe shërbimi shëndetësor përkundrejt shfrytëzimit shtratit, qoftë aty reanimator apo shfrytëzimi shtratit në pavione, ka qenë ato nivele të përballueshme përkundrejt rasteve që ka kërkuar hospitalizim. Ndërkohë, nëse shërbimi shëndetësor nuk do kishte kapacitete, do ishim drejt ezaurimit të shtretërve, sigurisht që masa do të ishin akoma më shtrënguese, edhe e krahasuar kjo dhe me periudhën e 2 javëve kritike të shkurtit.
Referuar lajmit fundit, ku ne edhe më herë dhe të kemi ardhë në ndim pak të mbruzave të bardha të personalisht shëndetësor të Kosovës, ndërsa këtë herë nga Ministri i Shëndetësisë të Kosovës, Zoti Arben Vitia, janë refuzuar dozat e vaksinave që Sinovac, cilat ne do t'i dhuronim atyre për të vaksinuar mësuesit. Ndërkohë në Shqipëri kam rritur mbrëmjen e djeshme dhe vaksinat e Pfizer, dhe në Kosovë ligji nuk ndalon që vaksinat të pa certifikuara nga Agjencia Europiane e Barnave të aplikohen në vendin e tyre. Meqense Pfizer dhe AstraZeneca ne i kemi në qarkullim në Shqipëri dhe në përdorim dhe mbrëm kanë ardhur edhe një pjesë e dozave, do të vinë ndim edhe mësuesve të Kosovës, apo do të tërhiqemi nga kjo ofertë? Atëre, pandemia për fat të mirë dhe të keq, na ka përballur të kemi dhe solidaritet, na ka përballur edhe të kemi refuzime, na ka përballur edhe në mënyrë individuale apo në qeverisje të përballojmë situata dhe vështirësinë vet. Por që në krye të herës solidariteti i qeverisë shqiptare kundrejt qeverisë së Kosovës për mjekët, personelin shëndetësor ishte që në hapat e para kur Shqipëria mori vaksinat dhe hershëm. Ndërkohë personeli mjekësor ka ardhur është vaksinuar në Kukës. Ndërkohë përvijoi mundësia e solidaritetit edhe përkundrejt grupit të mësuesve. Sigurisht që është një refuzim ose një veprim mbështetur në legjislacion, në politikën e ndjekur nga qeveria e Kosovës. Në vijim, ne sigurisht në bazë të stokut, në bazë të gjendjes së llojit të vaksinave, prioritare sigurisht janë të gjithë grupet në Shqipëri, por mbështetja s'besoj që do t'i mungojë dhe Kosovës përkundrejt mbijushmërisë, solidaritetit edhe përkundrejt krizave që mund ketë në vazhdim vaksinimi. Zonja Eugena, ju jeni zëvendësministre e shëndetësisë dhe normalisht merreni dhe me politika shëndetësore. Megjithatë, dje një mjek i njohur në Tiranë, 27 vjet karrierë, shërbim në kryeqytet, zoti Sinan Manjani, është shkarkuar nga puna dhe i thot për motive politike. Jeni ndjeni të këtij shkarkimi apo jo? Unë e kam dëgjuar nga mediat, nuk jam në ndjeni, nuk kam informacion të detajuar mbi shkarkimin e mjekut. Kush i shkarkon mjekët? Kush i shkarkon? Po, kush të pushon nga puna, po të jesh mjek? Strukturat përgjegjëse të cilat e kanë punësuar, kanë zyrën e burimeve njerëzore, performancën përkundrejt ndjekjes gjithë shërbimit shëndetësor të atij institucioni ku ai është i punësuar. E qartë. Falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, urojmë që vaksinimi të shkojë mirë, siç është ne nuk jemi nga këta që hedhim dyshime tek vaksinat. Faleminderit. Faleminderit dhe urojmë punë të mbarë.